Thelbra do të bëhet gjyshe. Një gic të vogël bëri një dosë, komshie dhelpra e peshqiros. Dhe çfarë i çon një beberon. Faleminderit zonja dhelpër, të kishe sjellë diçka tjetër, se biberona kam te copë, thotë dosa tek rri në të ngrohtë. E di, e di shumë mirë që i vogli ka për të pirë, por kur të shkosh për të ngrënë kujdesem unë për gicin tënd. Dhe biberon që solla sot me qumësht do t'ia mbush plot. Dosa ngrin veshët përpjetë dhe të voglin mbi bark mbështet. Ja dhe dhelpra plot dashuri, thotë, dua të bëhem gjyshja e tij. Dosa nuk di të qeshë a të qajë, kur mendon dhelprën që do ta hajë. Dhe i thotë ëmbël dhe butë. Kur të iki, në kafaz do ta fut. Për krevat peshqesh ma solli komshie dhia dhe kaprolli. Po, të falenderoj shumë, që do ta ruash kur të flerë gjumë. E nëse qan se ka uri, jepi biberonin që solle ti. Qumështin do ta lë gati. Ja, nga jashtë kafazit dorën zgjati. Gjyshe më të mirë se ti nuk ka, të ushqen, pastaj të ha. Uu, uu.